Vorbe o colo molhado para o telefone molhado. Virou, cuida. Lindy, dá lindimet. Chora ver shipe, në këtë ditën, këtë sahat me ta bo këta ohën. Jo, që me sova në ohën. Juro, pajtë me më kumete. Qe, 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 qe. Pajtë me më. Kush e voni? E, qysh pun... Ti ri për famën ka, zoj. Ti cërë që da të vjen. Run. Ufa, amigo. Mó, amor, mó. Run. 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 Hajde një pak shyr hec, me provoj. Hajde, hajde, hajde. Dubai shit, in mashallah, marshmallows on the wrist. Blue Gotti on the strip on site, bitch. Ku shomë, ku shomë, ku? Ku, ku. Shej kakatin. Shipe që ta shina të shpia edhe ora është 28 minuta, apo do këtë? Apo do këtë? 28 minuta 28 minuta që të nartë është besorti të fjetë po së pjellarë edhe, që ashtë surprizën këna bëja bo me që të farë së bofejre që shë të fanë jo shumë i malë këna mja shumë i kalash me drill kejtë edhe tani po e kohë dhe dojë që një surprizë kjallë që të dojë në tyve shola kena me tërë kipa farë së bërë një shurë Thank you.
Hajde, dronone. Shqipe, për shkaj falja, mo. Kë vazhdojka, vazhdojka. O vish, ka pedone o të buk, shqini në buk. Shqipe, për të nësa viski vazhdojnë në grenjën akullore. Në ata shkojnë me... Kampioni, Shqipe, si. Onë ata shdenimi duna me morë. A të një që visi një një lopë që ka ka për bishtë dhe i vesh kosat një kalon që shtu. Shokja për ta koloreve. Për një me? Merë, merë. Merë, për merë. Po shqipe të dhe njape ha. Uha, kej, kry viske. Qërë. Qërë, e, qërë për ju me shqipe. E nënta. Vesh të ashtin në buk. Shqipe, kjo ke video për sot, inshallah ju ka pëlqyer këtëve, bëni like, bëni subscribe, a në qësi ju ka pëlqyer kjo epizod, na tregoni në komenta me bo pjesën e dytë. Shqipe.